Agjencia e Prokurimit Publik dhe Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale kanë dalë me një udhëzim të përbashkët lidhur me blerjet që ju lejohen institucioneve për nevojat që vijnë nga COVID-19. Në udhëzim, nënvizohet nga Inspektorati Shtetëror Shëndetësor, do të bëjnë kontrole të vazhdueshme për parcilësinë e mallrave dhe shërbimeve të blera si dhe aspektet teknike. Më poshtë, udhëzimi i plot bashkë me aneksin 1 mbi materialet e nevojshme që duhet të blejnë autoritetet kontraktore për efekt të COVID-19. Çdo autoritet kontraktor, qoftë ky dhe organ qendror blerës apo autoritet që do të prokuroj vetë nevojat e ti për mallra dhe shërbimet nevojshme për përballimin e situatës e krijuar nga epidemia COVID-19 gjatë gjithë kohë zgjatjes së epidemisë duhet i referohet i udhëzimit të përbashkët në përcaktimin e objektit të prokurimit, listës minimale të mallrave dhe shërbimeve si dhe të dhënave teknike cilësore të tyre. Procedurat e prokurimit për plotësimin e nevojave emergjente të autoriteteve kontraktore dhe lidhjen e kontratave publike nga ana e tyre për mallra dhe shërbime të nevojshme për përballimin e situatës së krijuar nga epidemia COVID-19 gjatë gjithë kohë zgjatjes së epidemisë do të kryhen për objektet e prokurimit si më poshtë. Blerje materiale të nevojshme për mbrojtjen personale të lidhura ngutësisht dhe të nevojshme për përballimin e situatës së krijuar nga epidemia COVID-19 për nevojat e punojësve të autoriteteve kontraktore. Shërbime dezinfektimi të lidhura ngushtësisht dhe të nevojshme për përballimin e situatës së krijuar nga COVID-19 të ambienteve të brendshme ose të jashtme të autoriteteve kontraktore. Lista e mallrave dhe shërbimeve të dhëna teknike cilësore të tyre të vlerësuara të nevojshme për secilin nga objektet e prokurimit të sipërpërmendura është sipas aneksit 1, bashkëlidhur këtij udhëzimi. Në këtë listë janë përfshirë artikujt dhe shërbimet minimale të higjienës dhe masave mbrojtëse të rekomanduara për autoritetet kontraktore dhe punojësit e tyre për kufizimin e përhapjes së infeksionit COVID-19. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor do të kryejë inspektime sistematike në autoritetet kontraktore gjatë gjithë kohë zgjatjes së periudhës së epidemisë me qëllim verifikimin e kryerjes së përputhshmërisë së të dhënave teknike e cilësore të mallrave dhe shërbimeve të përcaktuara në aneksin 1 të këtij udhëzimi, përkundrejt zbatimit të penaliteteve në fuqi ndaj personave përgjegjës. Ky udhëzim dhe lista e mallrave dhe shërbimeve bashkangjitur udhëzimit nuk zbatohen për institucionet e kujdesit shëndetësor, të cilët ndjekin udhëzime të posaçme të Ministrisë së Shëndetit dhe Mbrojtjes Sociale të nxjerra për këtë qëllim. Finalizohet një tjetër operacion antidrogi koduar. Transportuesit kapen në flagrancë tre shtetas duke transportuar lëndë narkotike. Sekuestruan 24.5 kg kanabis sativa dhe një sasi parash të përfituar nga aktiviteti kriminal. Shërbimet e seksionit për hetimin e trafiqeve dhe narkotikve pranë DVP-s Vlorë, pas informacioneve të marra në rrugë operative për dy automjete të dyshuara se mund të transportonin lëndë narkotike, menjëherë organizuan punën për lokalizimin e vendodhjes dhe kapjen e personave përgjegjës. Si rezultat, në bashkëpunim me strukturat e tjera mbështetëse pranë DVP Vlorë u finalizua me sukses operacioni i koduar transportuesit në aksin rrugor pranë fshatit Karbunar Vlorë. Gjatë kontrollit të ushtruar në automjetet e sekuestruara Toyota Yaris dhe Fiat Punto, policia ka gjetur dhe sekuestruar gjithashtu 24.5 kg lëndë narkotike të llojit cannabis sativa, 2600 euro që dyshohen se mund të jenë përfituar nga ky aktivitet kriminal, si dhe tre aparate celular. Në vijim të veprimeve procedurale, policia ka arrestuar në flagrancë shtetasit me inicialet SD, 25 vjeç banues në Vlorë, DD, 22 vjeç banues në Kras Tepelen dhe TB 34 vjeç banues në Vlorë. Materialet i kaluan prokurorisë së Vlorës në ngarkim të këtyre shtetasave për veprën penale, prodhimi dhe shitja narkotikëve e kryer në bashkëpunim. Vijon me ritme puna në qytetin e Vlorës për realizimin e projektit të lungomare 2, ku këtë të premte nga firma Fusha, e cila është firma përgjegjëse për këtë projekt, është bërë dhe bllokimi i rrugës, që një e ndryshe si rruga e Kalas. Kjo për efekt të punimeve në këtë segment. Faza 2 të lungomares do të vijojë nga fushat e sportit në ujin e ftohtë për të përfunduar deri në Orikum, teksa momentalisht firma kontraktore po punon në këtë segment nga fushat e sportit deri tek tuneli në ujin e ftohtë. Rreth 4 milion euro do të investojnë në projektin Lungomare 2, projekt i cili vjen si zgjatimi i shëtitores bregdetare, do të shtrihet në 1.3 kilometra dhe do të sjellë zgjidhje për disa prioritete, sikurse janë parkimet në Lungomare. Parashikohen gjithse 160 parkime dhe hapësira të tjera të dedikuara për qytetarët. Në zonën nga fushat e sportit deri në drejtim të tunelit, në atë që ka qenë ndryshe i njohur si plazhi kryetarit, do të ketë pishinë olimpike për qytetarët, që sipas studimeve të deri më tanishme do të jetë një pishim me ujë deti, një pishim për fëmijët gjithashtu. Gjithashtu do të ketë dhe një plazh të dedikuar për të gjithë qytetarët vlonjat, duke i dhënë gjithë bregdetit vlonjat një pamje krejtësisht tjetër.
Drejtoresha e qendrës së shërbimeve arsimore Rezana Vrapi ka paralajmëruar të rinj që do t'japin provimet e maturës shtetërore se do të ketë penalizime nëse kapen me celular. Ajo bën me dije se ka rregulla të administrimit që lidhen me mënyrën se si nxënësit hyjnë në mjedisin e provimit, mënyrën se si ulen, ndërsa thekson edhe rregullat më të forta që lidhen me mosmarrjen e celularit dhe mos komunikimin në mjedisin e provimit. Shtetërore është testi standardizuar që do të thotë që të gjithë nxënësit të cilët janë maturant i nështojnë të njëta rregulla dhe procedura. Patjetër që ka rregulla të administrimit që lidhen me mënyrën se si nxënësit hyjnë në mjedisin e provimit, mënyrën se si ulen, mënyrën se si monitorohen e tjerë. Rregullat më të forta kanë të bëjnë veçanërisht me besueshmërinë e gjithë procesit, pra mosmarrjen e celularëve dhe mos komunikimin në procesin e mjedisit. Këto janë të sancionuara në rregullën e maturës shtetërore, prandaj bëjmë dije çdo maturant që ditën e provimit mos ketë celular në vete, të mos komunikojë në mjedis, në të kundërt do të penalizohet dhe për një vit rresht ai nuk do të ketë më të drejtë që ta japi këtë provim. Rregullat më të forta kanë të bëjnë veçanërisht me besueshmërinë e të gjithë procesit, pra mos marrjen e celularëve dhe mos komunikimin në procesin e mjedisit. Këto janë të sankcionuara në rregulloren e maturës shtetërore. Prandaj bëjmë dije çdo maturant ditën e provimit të mos ketë celular me vete, të mos komunikojë në mjedis. Në të kundërt do të penalizohet edhe për një vit të rresht, ai nuk do të ketë më të drejtë që të japi këtë provim. Mbyll videomesazhin e saj Vrapi. Të gjithë ata zyrtarë që kanë detyrimin sipas ligjit që të plotësojnë deklaratat e pasurisë dhe ato të konfliktit të interesit kanë afa deri më 1 qershor të vitit 2020 për të kryer këtë procedurë. Inspektoriati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive dhe Konfliktit të Interesave bëri me dije se kjo thirrje për afatin bëhet në kushtet kur tashmë ka filluar lehtësimi i masave për të përballuar situatën e krijuar nga COVID-19. Inspektoriati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive dhe Konfliktit të Interesave, duke marrë shkas nga lehtësimi i masave të marra për të përballuar situatën e krijuar nga hapja infeksionit të shkaktuar nga virusi COVID-19, njofton se zyrtarët, subjekt deklarues dhe personat e lidhur duhet të dorëzojnë pranë autoriteteve përgjegjëse deklaratën e interesave private të parashikuar nga neni 7 i ligjit numër 9049, datë 10/4/2003, për deklarimin dhe kontrollin e pasurive të detyrimeve financiare të të zgjedhurve dhe të disa nëmpunësve publik, i ndryshuar deri më 1 qershor të vitit 2020. Zyrtarët, subjekt deklarues dhe personat e lidhur duhet të dorëzojnë pranë autoriteteve përgjegjëse deklaratat e interesave privat para fillimit të detyrës dhe pas largimit nga funksioni, të parashikuar nga neni 5/1 dhe 7/1 i ligjit numër 9049, datë 10/4/2003 për deklarimin dhe kontrollin e pasurive të detyrimeve financiare të të zgjedhurve dhe të disa nëmpunësve publik, i ndryshuar deri më 1 qershor 2020. Ndërkohë autoritetet përgjegjëse për të mbledhur dhe dorëzuar pranë inspektoriatit të lartë të deklarimit dhe kontrollit të pasurive dhe konfliktit të interesave deklaratat e interesave privat brenda datës 15 qershor 2020. Ngarkohen autoritetet përgjegjëse pranë institucioneve publike për të marrë të gjitha masat për njoftimin e zyrtarëve në institucionet përkatëse, si dhe në ato të varësisë. 8 raste pozitive janë konfirmuar me COVID-19 në Shqipëri gjatë 24 orëve të fundit. Në buletinin ditor, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale bën me dije se situata epidemiologjike në vend paraqitet e qëndrueshme, mbështetur në identifikimin e rasteve të deritanishme dhe gjurmimin e thelluar epidemiologjik. Në 24 orët e fundit janë testuar 238 qytetarë të dyshuar si të prekur me COVID-19, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv 8 qytetarë, të shpërndarë në Tiranë 3 raste, Kruj 2 raste, Shkodër një rast, Fier një rast dhe Kamës një rast. Gjithashtu janë kryer 18 testime në personelin mjekësor dhe pacient tek shërbimi neurokirurgjist në QSUT dhe të gjithë të testuarit kanë rezultuar negativ për COVID-19, bën me dije Ministria e Shëndetësisë. Situata epidemiologjike në vend paraqitet e qëndrueshme duke vlerësuar detektimin e rasteve dhe gjurmimin epidemiologjik. Rritja e vigjilencës, hetimi dhe gjurmimi epidemiologjik në mënyrë aktive janë elementë që minimizojnë përhapjen e virusit në vend. Në 24 orët e fundit, janë testuar 238 raste të dyshuara, prej cilave vetëm 8 janë konfirmuar COVID pozitiv. Shpëndarja geografike e rasteve janë në Tiranë 3 raste, në Kruj 2 raste, Shkodër, Fier dhe Kamës nga një rast përkatësisht. Gjithashtu janë kryer 18 testime në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, në spitalin neurokirurgji, në lidhje me personelin mjekësor edhe pacientët e shtruar në këtë spital. Të gjithë të testuarit ka rezultuar negativ për COVID-19. Gjatë këtij muaji është përfishtuar numri i testimeve. Kemi aktualisht një indikator që është 95% pozitiviteti, që është një indikator i rëndësishëm që tregon kontrollin e virusit në vend. Që nga fillimi i epidemisë,
Deri sot aktualisht, janë testuar mbi 10.000 testime raste të dyshuara për COVID-19 dhe prej tyre kanë rezultuar pozitiv 850 raste. 620 raste janë tashmë të shëruar. 199 persona janë aktualisht COVID aktiv në Shqipëri. Momentalisht, në dy spitalet COVID-1 dhe COVID-2 janë të hospitalizuar 30 pacientë. 5 prej tyre janë në terapi intensive. Ashtu si qeni në djeni, në laboratorin mikrobiologjik në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, vazhdon testimi serologjik për të gjithë grupet e riskut. Dhe ndërkohë po kryhet validimi kundrejt sensitivitetit dhe specificitetit të testit. Deri tani janë testuar 440 individ dhe kemi 1% e pozitivitetit të përgjithshëm në nivelin e 11.2%. Këto janë rezultate paraprake. Në vijim do kemi një kampion më të zgjeruar, ndërkohë dhe rezultate do të ndryshojnë. Dhe përsëri do të kalojmë në një vlerësim të popullatës përkundrejt përqindjes së pozitivitetit të COVID-it në varësi të kësaj popullate është prekur apo jo nga COVID-19. Nga data 27 prill ka filluar zbatimi strategjisë së rihapjes dhe lehtësimi të masave për qytetarët dhe bizneset, miratuar nga Komiteti Teknik i Ekspertëve, bazuar në tregues të matshëm. Lehtësimi masave do të vijojë nëse do të ketë një situatë që ndryshme ku për llogaritet mesatarja e rasteve të reja, të shtruarit në spitale dhe pacientët në terapi intensive. Vion Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, ndërsa thekson se pavarësisht situatës inkurajuese, funksionimi i strategjisë së rihapjes hapjes dhe lehtësimi të masave do të varet nga vetë qytetarët. Që nga data 27 prill ka filluar implementimi i strategjisë së lehtësimit të masave, strategji e miratuar nga Komiteti Teknik i Ekspertëve në bazë të disa kritereve monitorues. Lehtësimi i masave do të vijojë edhe në vijim, por vetëm nëse do të kemi këtë situatë të qëndrueshme duke matur tre kriteret kryesore që janë numri të shtruarve në spital, trendi i rritur i infeksionit COVID-19 në vend, si dhe rastet e shtruar në terapi intensive. Të nderuar qytetar, pavarësisht kësaj situate inkurajuese dhe favorizuese për vazhdimin e lehtësimit të masave, të përgjegjshëm dhe me shumë sensitivitet kundrejt respektimit të masave, do t'jeni ju qytetar. Të nderuar, ju lutem respektoni masat e distancimit fizik, respektoni higjienën respiratore, higjienën tuaj personale, kufizoni sa më shumë lëvizjet tek njëri tjetrit për çfarëdo lloj arsye qofshin ato. Të nderuar biznes, ju lutem respektoni protokollet rigorozisht. Ne do të vazhdojmë lehtësimin e masave nëse dhe ju bashkoheni në të tilla rregulla duke i respektuar ato. Në rast të mos zbatimit të rregullave apo të protokolleve të përcaktuara, Komiteti Teknik i Ekspertëve do të rikthehet pas në vendime dhe nuk do të kemi përshkallëzim gradual të lehtësimit të masave. Të nderuar qytetar, vijoni të telefononi në numrin unik të urgjencës kombëtare 127 nëse keni shenja të COVID-19. Nëse keni pyetje, shqetësime të tjera, përkundrejt edhe shqetësimeve psikologjike, ankth apo shqetësime nervozizmi, telefononi numrin e gjelbër 0800 40 40. Nëse keni shenja të COVID-19, telefononi në numrin unik të urgjencës kombëtare 127. Për pyetje në lidhje me COVID-19, për këshillim psikologjik në rast të shfaqeve të shenjave të ankthit apo shqetësime të tjera, ju lutem telefononi në linjën e gjelbër 0800 40 40, njofton Ministria e Shëndetësisë. Kryeministri Edi Rama nëpërmjet një postimi në faqen zyrtare ka bërë me dije rregullat se si do të qarkullohet gjatë fundjavës, por edhe për javën e ardhshme. Nga e hëna e ardhshme do të mbeten vetëm zonat e kuqe të përcaktuara në hartë bashkangjitur, Bashkitë Shkodër, Kurbin, Kruj, Durrës, Tiranë dhe Fier, ku do të vazhdojë njëti regjim orarësh lëvizje dhe rregullat të qarkullimit si deri tani. Këto zona do të blindohen me posto bllokshe dhe nuk do të lejohet hyrje dalje e automjeteve të paautorizuara. E gjithë pjesa tjetër e vendit do të jetë e gjelbër dhe qarkullimi ndër qytetas me automjet privat. Brenda gjithë kësaj pjese do të jetë i lirë me një regjim orar që do të shtrihet deri në orën 21. Për këtë pjesë do të mbeten në fushi vetëm rregullat që ndalojnë grumbullimin e më shumë se 5 personave, aktivitetet kulturore dhe sportive të çdo lloji, transportin publik si dhe njësitë ekonomike ende të mbyllura. Këtë fundjavë, njësoj si fundjavën e shkuar, në të gjithë vendin do të lejohet të qarkullojnë vetëm automjetet që kanë autorizim për punë dhe dalja e këmbësorëve do të bëhet me dy fasha. Deri në orën 10 vetëm pensionistët dhe nga ora 11 deri në 17:30 prindrit me fëmijë deri në 14 vjeç. Ndërsa situata me numrat e të infektuarve dhe të shtruarve në spital vazhdon të jetë e stabilizuar, kjo do të jetë fundjava e fundit me ndalim dalje për vajzat dhe djemt mbi 14 vjeç, përfundon Rama.
Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural ka nisur fushatën e vaksinimit të bagëtive në zonat që janë vlerësuar si vatra potenciale të shfaqjes së sëmundjes së plasjes. Vaksinimi do të kryhet në 44 fushatra që i përkasin qarqeve Elbasan, Berat, Dibër, Kukës, Gjirokastër dhe Vlorë. Deri më tani ka përfunduar vaksinimi i bagëtive në qarkun Elbasan, ndërsa në qarqet e tjera është parashikuar të përfundojnë në fund të muajit maj. Në total do të bëhen rreth 80.000 vaksina në të gjithë vendin tek bagëtitë Imta, Gjedhi, Një Sundrakët dhe Derat. Në qarkun Vlorë aktualisht janë vaksinuar rreth 21% e bagëtive, pritet që deri në fund të majit të vaksinohen rreth 12.000 krer, thot Adila Kojdeli, drejtori i Agjencisë Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve. Vaksinimi kryhet falas nga Shërbimi Veterinar Shtetror dhe po monitorohet nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural nëpërmjet strukturës përkatëse. Fushata e vaksinimit është në përputhje me programin e kontrollit të plasjes në zonat që janë vlerësuar si vatra potenciale të shfaqjes së sëmundjes.